Tahiri me vetë faktin se ka qenë i kogjo i nënshtruar kritikës gjatë mandatit kur ka qenë kryetari i grupit parlamentar si njeri i konfrontimeve kogjo tash pra sane, por megjithatë Zoti Tahiri në partinë e tij është një njeri i cili ka lshu udhë dhe prej 10 që të thatë ju del 110, kjo për mu vlerësu, vlerësimi maksimal natyrisht. Dhe Zoti Tahiri e din që aty ku ndjeshmëria më e madhe që i nënshtrohet Republika është kushtetueshmëria dhe ligjshmëria. Është njëri prej njerëzve cili ka qenë edhe ministër i drejtësisë, njëri me karrierë gjatë politike dhe e din që Kosova realisht prej 15 prillit është në gjendje permanente jo kushtetuese. Po ashtu pika e fortë në këtë rast e Zotit Tahiri është se ka adresuar shumë lëndë në gjykatën kushtetuese duke i denoncuar gjitha shkeljet edhe kushtetuese edhe ligjore të pushtetit, prandaj edhe mund nga publiku mund të shihet si njëri i përballjeve tashpa. Por mua çka që më intereson në këtë moment ku jemi në zgjedhje. Zoti Tahiri, a keni mri me ndru narrativen e pushtetit për 20 vjet shkatrim, kur pushteti për 4 vjet, që ky pushtet, kjo shumicë parlamentare do të ka bon shkelje kushtetuese mbi 20 herë. Si e vlerësoni, si me i tregu qytetarit të Republikës Kosovës që kjo narrativ që është kriju në Kosovë për ju